pra aksioni djeshëm, përveç e ishte në përputhje me ligjin dhe kushtetutën, tregoj se askujt nuk i pengon që institucionet e Republikës të Kosovës të veprojnë konform ligjit dhe kushtetutës vendit. Përshkallëzim që të odës mund të përshkallëzaj vetëm bashkësia ndërkombëtare, sepse ata si duket janë të interesuar që mos të ketë qetësin veri në Kosovës, sepse edhe para 24 shtatorit të vitit të kaluar me rasin e Balcës, kemi pas të njëtën situatë ku madje Kosova edhe ishte dënuar me sankcione. Pra ndaj, edhe kësaj rodhe, prap bashkësia ndërkombëtare do të bie në provim, sepse institucionet e vendit kanë të drejtë dhe kur kjetë për asyrë që dhe vetë sërbët lokal jenë të interesuar që të vendosit rendë dhe lezë, dhe ata sa më por tjetë e mundër që t'jenë pjesë vendimore të veta, asë më mirë është për ta dhe për gjithë ata që jetojnë në verinë Kosovës dhe për Republikën e vendit. Operacioni i djeshëm i institucioneve të sigurisë të Kosovës në bashkëpunim me Ministrinë e Administrimit Pushtetit Lokal, është në vazhden e zbatimit të ligjit dhe të kushtetutës Republikës Kosovës e të marrëveshjeve të më pashme, ku në mes Kosovës dhe Serbisë është nënshkruar marrëveshje se strukturat ilegale e paralele të shuhen. Dhe kur kjetë parasysh që shteti Kosovës është duke zbatuar ligjin dhe kushtetutën e vendit si dhe marrëveshjet e tilla, atëherë gjitha këto tensione të cilat po përpiqen disa vende të bashkësisë ndërkombëtare që artificialisht të ngrejnë shqetësime, bien ndesh me ato se çfarë është nënshkruar dhe çfarë kanë thënë më parë. Prandaj, dje ishte një test i mirë edhe për institucionin të Republikës së Kosovës, por edhe vetëm ndërkombëtarët, sepse atë që çfarë thanë ndërkombëtarët nuk duhet jetë ashtu, sepse qytetarët sërb të veri të Kosovës dhe të komuniteteve të tjera janë të interesuar që të jenë qytetarë të Republikës së Kosovës dhe të zbatojnë ligjet e këtij vendi.